Një aksident ka ndodhur në qytetin e Korçës kur përpasoj kanë mbetur të plagosur 5 persona. Ngjarja ka ndodhur në afërsitë të pazarit të vjetër, ndërkohë që policia bëri me dije se dy mjetet janë përplasur në kryqëzim. Nga aksidenti dy drejtuesit kanë mbetur të plagosur, ndërsa tre pasagerët e tjerë janë dërguar në spital ku po marrin ndihmën mjekësore. Ndërkohë policia po punon për zbardhjen e plotë të ngjarjes.